Edi Rama është besim plot se Kiriakos Mitsotakis nuk do të shkojë deri në fund kërcënimit për të ngrirë procesin e nisur antarësues të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Në intervistën dhënë për televizionin publik francez France 24, kryeministri tha se do të ishte jo serioze që një vend antar i Bashkimit Evropian si Greqia, një çështje që i përket drejtësisë shqiptare, të bëhet arsye për të bllokuar të ardhmen evropiane të një vendi që Komisioni Evropian e vlerëson për rezultatet e marra nga reforma në drejtësi. Sinqerisht nuk besoj se ky bllokim do të qëndrojë, sepse nuk do të ishte serioze. Nga ana tjetër është vetëm çështje e drejtësisë. Unë jam shumë i kënaqur sepse Shqipëria është vendi më i përparuar në gjithë Ballkanin për çështjet e drejtësisë. Kur Shqipëria është në pritje të konferencës së dytë ndërqeveritare me Bashkimin Evropian, Greqia është e vetmja nga 27 vendet anëtare që pompan peng hapjen e grup kapitullit të parë, që zyrtarizon edhe nisjen e negociatave antarësuese për shkak të çështjes Beleri. Akuzave se fituesi vendoreve të majit, kandidati i opozitës, minoritari grek Fredi Beleri, nuk po lejohet të betohet për të mbajtur nën kontroll lejet e ndërtimit në imarën bregdetare, Edi Rama nuk ju dha një përgjigje. Unë nuk dua t'i futem kësaj polemike. Me Athinën kemi marrëdhënie strategjike dhe nga ana tjetër kur flisnim për minoritet grek, dua të saktësoj se kandidati ishte shqiptar me origjinë greke. Edhe kundërshtari i tij në zgjedhje ishte po ashtu shqiptar me origjinë greke. Atëherë nuk mund të jetë një çështje e minoritetit grek kjo. Për median franceze Edi Rama bëri një koment edhe për pretendimet e Amnesty International për një marrëveshje të palishme me Italinë dhe me pasoja shkatëruese për refugjatët. Kjo nuk është e vetmja që ndërpritje në Evropë, ka të njëjtin standard dhe natyrë si ato në Greqi. Greqia është vend antar i BE dhe nuk e di nëse ka ndonjë ndallim, dhe ku e shohin ndallimin ata që kritikojnë, dhe 3000 njerëzit që do të vinë në Shqipëri në qendrën pritse të bëjnë shkas për refrenin e vjetër të historive me mafios, me trafikant, me të drejtat e njerëzit e të tjera si këto. Nuk është serioze. Duhet mendojmë më në thellësi për këto gjëra. Duhet gjetur zgjidhje.